Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje, fillojmë këtu me emën tonë informative. Shqipëria po zbrazet. Po pse? Shqipëria zë vendin e parë në botë si vendi i origjinës së emigrantëve që kërkojnë në vitin 2017 azil në Francë. Lajmi i të gjitha mediave franceze ishte se Shqipëria po zbrazet me shpejtësi nga të rinjtë. Po pse? Natalie Kleyer, specialiste e Shqipërisë në qendër studimore për emigracionin, thot se përveç varfërisë e papunësisë, janë dhe tre arsye të forta. Imobilizimi apo stagnacioni politik, pra pamundësia qytetarëve për ndryshuar me votë të lirë qeverisjen, korrupsioni i niveleve shumë të larta që çon vetëm në pasurimin e politikanëve të lartë dhe varfërimin e qytetarëve dhe klientelizmi, pra mungesa një sistemit meritës për arsimin, punësimin të zëvendësuara me klientelizm, nepotizm e frymën e klaneve. Pra të rinjtë shqiptarë po largohen masivisht se s'mund as të jetojnë dhe as të punojnë në vendin e tyre me qenë se e keqja është kthyer në model suksesi. Në vitin 2017 rritja e numrit azil kërkuesve shqiptar ishte me 66% krahasuar me 2016-ën. Të gjithë mediat franceze kanë botuar gjatë këtyre ditë lajmë shumë negativ për imazhin e Shqipërisë të shqiptarëve. Sipas të dhënave të organizatës franceze për refugjatët të vitit 2017, numri azil kërkuese nga Shqipëria është rritur me 66% krahasuar me 2016, duke arritur shifrën rekord prej 7.630 azil kërkuesish. Analistët francezë që merren me Shqipërinë kanë ngritur pyetjen përse Shqipëria klasifikohet si vend i sigurt, të ndryshe nga e cili nuk pritet të jetë vend origjine për arsye kërkuesit të zërë vendin e parë në botë për sa i përket numrit të emigrantëve, duke ja kaluar dhe Afganistanit, Sudanit, Gujnes, Haitit. Për më tepër, që tashmë është një vend antar i NATO-s, kandidat për antar në BE dhe që pret të hapet në 2018 negociatat për antarësim në BE. Përse ndodh kështu me shqiptarët? Arsyet nuk janë thjesht ekonomike, pra jo vetëm varfëria, papunësia, niveli jetesës. Arsyet janë të shumta. Ato si janë thjesht vetëm ekonomike, si kurse thamë, as vetëm se Shqipëria është vendi më i varfër në Evropë, as thjesht se papunësia është e lartë, as thjesht se vetëm se në vendet e BE-s gjendja është më e mirë se në Shqipëri. Pas 2013-ës shqiptarët po largohen masivisht nga Shqipëria, duke ja kaluar për nga numri e migrantëve të vendeve me konflikte të brendshme etnike e fetare, vendeve me situatë lufte, vendeve me regjime autoritare, vendeve me afrikane më të varfra, vendeve pa shpresë e pa të ardhme, vendeve ku ardhmja është e pasigurt. Shqipëria ja kalon të gjitha këtyre vendeve pas 2013-ës. Përse? Sipas analistëve të huaj, arsyet janë stagnacioni politik, korrupsioni, klientelizmi. Pas 2013-ës shqiptarët janë gjithnjë më të varfër, por kjo s'mjafton për të shpjeguar bindshëm në këtë situatë pa precedente, sepse edhe më parë kanë qenë të varfër. Janë gjithnjë e më të papunë, por dhe kjo s'mjafton për të shpjeguar në mënyrë bindëse këtë situatë, sepse edhe më parë papunësia ka qenë lartë. Një pjesë gjithnjë e më madhe shqiptarë zhvuajnë për bukën e gojës, duke kërkuar ndoshta të në kazanat e plerave apo duke marrë ushqime me listë, por as kjo s'mjafton për të thënë një shpjegim bindës, sepse numri atyre që jetonin në pragun e varfërisë dhe merrin ushqime me listë ka qenë edhe ai i lartë. Arsyet janë të tjera, më të thella. Sipas Natalie Kleyer, specialiste e Shqipërisë në një qendër studimore për emigracionin, ekzistojnë pra tre arsye të forta për shpjeguar emigracionin masiv të rinjve shqiptar: imobilizimi apo stagnacioni, korrupsioni nivele shumë të larta dhe klientelizmi. Të treja vuan Shqipëria. Shqipëria s'po zbrazet vetëm nga të varfrit. Po pse? Për të dhënë një përgjigje bindëse se pyetjes së ngritur mjafton të analizohet me kujdes e qetësisht numri gjithnjë i më i lartë i qytetarëve me arsim të lartë, me titull profesor doktor shkencës, mjekëve të talentuar, të rinjve e të rejeve të diplomuar në universitetet më të mira të botës, të ndryshe, po largohet nga vendi jo vetëm të varfër e të papunë, jo vetëm panor nga zonat rurale e zonat e thella, por gjithnjë më shumë qytetarë në gjendje ekonomike të pranueshme, pra që ekonomikisht mund të jetojnë dhe të punojnë në Shqipëri. Gjithnjë më shumë qytetarë që kanë të ardhurat mjaftueshme për të jetuar e madje pasuritë vlerësueshme. Gjithnjë më shumë biznesmen që po mbyllin dhe shesin bizneset e tyre. Gjithnjë më shumë specialista ekspert që punojnë me kompani prestigjioze. Po përse? Përse atëherë largohen?
Përse? Ja disa nga arsyet që të gjithë shqiptarët e dinë dhe artikulojnë në bisedat sinqerta mes tyre rreth tavolinës së drekës. Disa nga përfundimet e trishtueshme nga raportet ndërkombëtare janë, sepse atyre kombëtare kemi kohë që si besojmë. Nga shumë raporte ndërkombëtare rezulton se Shqipëria është vendi pasigurt, ndërsa një nga pasigurt në Evropë. Shqipëria është vendi ku qytetarët janë pa shpresë, ku ardhmja e fëmijëve të tyre është ekstremisht e rrezikuar. Argumentet që japin janë disa. Shqipëria është vendi i parë në Evropë për prodhimin e kanabis dhe trafikut të drogës. Shqipëria është vendi i parë në Evropë për korrupsion, për krimin e organizuar, për pastrimin e parave të pista. Shqipëria është i vendi me vend në Evropë ndoshta në botë ku kriminalet bëhen deputet. Shqipëria është i vetmi vend në botë ku kriminalisti i cili akuzohet për përdorim të drogave të forta. Shqipëria është i vendi vend në botë kriminalisti i cili akuzohet nga organizma ndërkombëtar si zotërusi një pasurie të paligjshme për 20 milion eurosh, të fshehur në një llogari offshore në emër të vëllait, dhe kjo as nuk hidhet poshtë, as nuk provohet. Shqipëria është i vetmi vend në Evropë kur ministri i brendshëm rezulton bashkëpunëtor me klanet familje mafioze për trafikun e drogës dhe të armëve. Shqipëria është i vetmi vend në botë ku familjarët e kriminalistëve të ministrave janë të implikuar në afera korruptive, janë të lidhur me klanet e familjet mafioze, janë bashkëpunëtor me narkotrafikantët. Dhe nga vlerësimet e qytetarëve delen një ta gjë. Në të gjithë bisedat e qytetarëve, në tavolimet, në komunikimet e tyre mediatike artikulohen disa përfundime të trishtueshme. Shqipëria është një vend ku shkolla dhe arsimi i lartë smjaftojnë për të gjetur një vend pune. Pa pasur njohje e lidhje me kryeministrin, ministrat, kryetarët e bashkive, deputetët, njerëzit me influencë. Shqipëria është vendi ku rrehen e përbuzën profesorët, doktorët e shkencave, të diplomuarit jashtë vendit dhe ekspertët e promovohen paaftët, ignorantët, servilët, perversët, mashtruesit. Shqipëria është vendi ku qeveritarët janë miq e shok të ngushtë me kriminalët, me hajdutët, me dënuarit për prostitucion e narkotrafiqe, të cilët arrin të bëhen madje edhe deputet, të pasurohen duke fituar tendera, koncesione, prona dhe së bashku kalojnë kohën e lirë, drekohen, argëtohen në jahte e resorte luksoze brenda jashtë vendit. Shqipëria, një vend ku gjithçka kontrollohet nga oligarkia në pushtet. Njërisht, Shqipëria është vendi që qeveriset nga një pakicë personash të pasuruar në mënyrë të paligjshme, oligarket, paaft. Kur bizneset e mëdha dhe ato kryesore janë në kontroll politik. Media është në kontroll politik e paguhet nga paratë e pisat të korrupsionit, të krimit të narkotrafiqeve. Shoqëria civile hesht apo promovon marrëzitë e pushtetit të kontrollohet e paguhet prej tij. Shqipëria është i vetmi vend antar i NATO-s dhe kandidati BE-s ku votat blihen e votuesit kërcënohen. Më së fundi, ku dhe drejtësia po vendoset në kontroll politik. Dhe akoma më e rënda është se Shqipëria është kthyer në vendin ku janë kompromentuar me paratë e pisat korrupsionit, krimit, narkotrafiqeve, madje edhe disa ambasadorë zyrtar të lartë ndërkombëtar që heshtin për korrupsionin elitar, për lidhjet e krimit me politikën, për kultivimin e kanabisit, për narkotrafiqet, për blerjen e votave, për kërcënimin e votuesve të tjerë, madje heshtin edhe për fatin që Shqipëria po zbrazet nga shqiptarët që po largohen masivisht duke shkuar si migrant drejt vendeve të tyre. Arsyeja themelore për këtë, Shqipëria, vendi ynë, është vendi ku e keqja është kthyer në model suksesi. Gjithçka e thënë dhe artikuluar më lart nga analistë të huaj apo shqiptar të thjeshtë në bisedat e tyre miqësore, të çon në përfundimin se ka një arsye thelbësore që qëndron në themel të gjitha arsyetimeve. Me ardhen e rilindjes në drejtimin e vendit, e keqja është bërë shumë e madhe. E keqja është bërë maçorancë, e keqja është bërë agresive, e keqja është bërë dominante, e keqja është kthyer në të vetmen mënyrë si mjet për të bërë të suksesshëm. Pra, e keqja është shndruar në model suksesi. Por ç'duhet dhe ç'mund të bëhet? Për shkak të kësaj arsye thelbësore, të ndershmit, të aftët, të diplomuarit, të suksesshmit, e vërtet, ekspertët, profesorët, doktorët e shkencave, të diplomuarit jashtë vendit, bizneset e suksesshëm, investitorët e huaj, artistët e talentuar, mjekët e aftë, gjyqtarët e ndershëm, ata që duan të adhurojnë familjen, ata që kërkojnë të rrisin të arsimojnë ndershmërisht realisht fëmijët, po largohen me shpejtësi masivisht nga ky vend duke deklaruar si pashpresë se ky vend nuk bëhet. Kjo është e tmerrshme, fatale, alarmante dhe papranueshme. Duhet urgjent reagim masiv, sa më shpejt, sepse nesër do të ishte shumë vonë
Shqipëria pos brazët, nesër do tjetë edhe më e vogël, më shumë e paaft, me më shumë të varfër, e më shumë të papun, dhe më shumë të uritur që kërkojnë bukë në kazanët e plerave, dhe më shumë kriminele, trafikant në politike kudo, dhe më shumë të droguar në qeveri kudo, e më shumë pervers në shoqërinë familje, dhe më pak të aftë, më pak ekspert, më pak të diplomuar, më pak profesore, doktor, më pak businessman, më pak të rinj, e as pak i vizitor të huaj e vendas, dhe ndoshta më shumë ambasador të kompromentuar. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dham fund me mëson informative, do të takohemi në misionet të tjera.